Këtë hero i Kosovës dhe njërin nga guerilët e parë të UÇK-s Shaban Viça Baci. Në 15 vjetorin e shuarjes nga jeta, bashkëveprimtarët e tij çmuan lart kontributin e Bacit dhe të familjes së tij. Baci u dënuan 15 vjet për këtë ditë sodit, edhe kur ka qenë Baci shemën në aktivitet, disa nuk e kanë ditë shkon shtë aktiviteti. Mas pori shemën në ngrejme, celurët e pare që në bo në shpijën e Baci në bo për UÇK-n. Dhe drejtë më të thonën, shemën Baci ka qenë një ndër pare shemën që e ka përkrau shtinë si më të Kosovës, dhe Baci gjithëherë ka qenë aktivist, gjithë kun ku ka shkuë, ka dhonë kontributin shumë të madhë. Familjarët të Shaban Viçës e thanë se ndjen krenar për kontributin e dhënë të vllajt të tyre për çlirim. Jem krenar me Bacin edhe me gjithë ata që kanë dhënë mund sakrific gjak edhe kret për këtë vend. Kështu që krenar na shumë me punë dhe veprën e tina. Shaban Viça Baci ishte pjesëtar i tri luftrave të UÇK-s.